sot kemi intervistë të veçantë. Quna Goca, përshëndetje. Jemi gati për bëjnë gjithë bukur? Ke një vrasje ke Komuna e Parisit, tani sa po ka ndodhur? Sokol, mirëmëngjesit, çfarë ka ndodhur është një informacion i parë, shkurtimisht lutem me dhënat që ketë deri më tani. Po, Andi, përshëndetje, në fakt është një ngjarje minutave të fundit. Dyshohet ose thoni që ka dy viktima në ngjarje çështjen e filmit. Andi, ju kërkoj shumë dje se të shikues dhe me sa duket kemi të bëjmë me një skenë të gjërimit të një filmi. Kur jam me familjen fizikisht dhe me njerëzit e dashur, prap ka diçka që të çon në punë. Për shembull, marrëdhënia me fëmijët si e ke? Unë pres të bëhem baba.